Si pas shenjës së Zodiakut, qëfar duhet të bësh për të përsosur jetën të ndë në vitin 2023? Të gjithë vendosim objektiva dhe synime që duham t'i përmbushim për gjatë një vitit të plot kalendarik që ka vetëm pak dit që ka trokitor. Si pas shenjës të ndë të horoskopit, mësoj e tani se qëfar duhet të bësh për të përsosur vitin 2023 në mënyrën më të mirë të mundshme? Dashi është koha për të lënë më një anë dyshimet që u shoqërua në vitin 2022 dhe për të rritur vetë vlerësimin tuaj. Ju jeni një person i fortë dhe i aftë të bëni çdo gjë për të arritur synimet tuaja. Koha është tani. Demi, viti 2023 nuk ka pse të jetë një përsëritje e vitit 2022. Mund ta ktheni vitin atë që dëshironi. Ndaloni së pasuri frikë, ndërmerrni përsipër rreziqe, sepse asnjëherë nuk i dihet. Binjakët ndaloni së menduar i përgjërat negative gjithë kohës Rëthoni vetën me optimizëm këtë vit hapni një mëndjen dhe mendoni se gjithë shka mund të përmirësohet Nga Viti 2022 ka përfunduar dhe ju prap mund të ndjeni dhimbjen që ju ka shëqëruar gjatë gjithë vitit. Mos i kushtoni shumë rëndësi gjykimit të të tjerve dhe lejoje e vetën të rëthosh me dashuri. Luani Filimi i një viti të ri është një kohë e mirë për të reflektuar atë që keni bërë në jetën tuaj. Përpiquni ta bëni vitin 2023 një vit produktiv, një vit ndryshimesh, por mos e konsideroni suksesin si një konkurs. Virgjëresha, rishikoni qëllimet dhe objektivat tuaja. Mos harroni se gjithmonë mund të përmirësoni çdo situatë që nuk ju pëlqen. Janari do të jetë një muaj i rëndësishëm për ju. Peshorja. Në fillim të vitit ju mund të vuani nga vetmia, por mos harroni se njerëzit që ju duan ju nuk do t'ju lënë vetëm. Gjithmonë ekziston dikush që ju do pa kushte. Akrepi. Disa vite janë më të vështira se të tjera dhe viti 2022 mund të ketë qenë shumë e rëndë për ju. Keni besim se si gjërat do të përmirësohen në vitin 2023. Shigjetari. Viti 2022 nuk ishte humbje për ju. Keni arritur më shumë se sa mendonit se mund të bënit Në vitin 2023 mund të arrini qëllime të reja. Britsjapi si Viti 2022 ka përfunduar dhe në vitin 2023 do të korni frytet e asaj që keni mbjell. Do të jetë një viti një transformimi të math për ju. Ujori Harrojni momentet e vështira që keni përjetuar në vitin 2022. Në këtë vit të ri mund të bëni projekte të shkëlqyera dashurie me personin që doni dhe do të ndjeni të lumtur. Peshqit Edhe pse ka pasur disa momente fatkeqe në vitin 2022, nuk mund të harroni ato të bukurat. Prandaj është koha të marrim frym pozitivisht dhe të jemi falendërues për gjithçka që kemi në jetë.